Aș zdime me na gju, ajde blera sa është. E dim që gjithë bjen me fritë shumë, po së shfojt. Po deri sa blera atra ato të mpëllus kushtrimin me tregua dhe një fotografi mirë mëngjesi blera. Mirë mëngjesi, shëndret, mirë mëngjesi. Një poster realisht ku flitet për festivalin ndërkombëtar i posterit në Prishtina 2023, pra edicioni i tretë, profesor Rezart Galica, i cili ka qenë dhe i ftuar në emisionin Dita Ere, ka bërë me dje që në atë kohë pra ishte antari jurie në një festival prestigios të posterove në Bienale, ndërka që tani është dhe është duke manifestuar edhe festivali i tretë i posterit, edicioni i tretë pra. Do të ketë shumë pjesëmarrës nga vendet të ndryshme të botës, do të jetë me datën 21 nëntor, pra duke filluar nga ora 19:00, është ditën e sotme, dhe ju ftoj që të shkoni dhe të shihni këto ekspozita të posterëve të ndryshme, të cilat tashmë janë të vendosura. Por mund të hyni edhe në Poster Prishtina në Facebook që të shihni edhe më tepër informacione dhe detaje mbi festivalin e ndërkombëtar të posterit. Kaq. Vlera. Ajëm çaj që bombardoj vol me informacione, po më vjen mirë që e jam jashtë shumë e relaksuar, po mendoj. Është më shumë se vali që zgjysh. Kemi një bisedu për 10 këngët më të klikuara të bëra nga femrat. Do shta çdo ditë flasim për klikime dhe teknar është kogja shumë si tem, pasi që një popull ka që vogël arrim në është të mrena 24 orëve me marë miliona views, 1 milion, 2. E le mo që kanë kongë shqiptare, që kanë edhe 100 milion views. Do më thëmë, a ka edhe kongë shqiptare në qatë mes? Jo, jo, se janë kështu në botë. Jemi të, këto jemi të full për miliarda shikime, po gjithse se edhe këngëtarët tanë janë ata që marën jarë zakonisht klikime të ashtë, sa e në reale dhe fake, nuk e di, por që kisha dosh... Ka shumë diskutime, sepse për 24 orë, 1 milion klikime, si banas Dua Lipa, Rihanna, ose kush dhe tjetër. Definitivisht, ka shumë raste që shumë këngëtarë të mirë, ndoshta ta kanë 20 milion, 30 milion, është 30 ora, i që ma largë, që postojnë shumë shpesh këngë dhe arrinë është ta 500.000 pas për 2-3 ditë. Ta shumë mi views. Bënë një krasim. Po, është një këngëtare që në Instagram i ka rreth 15 milion followers. Kush? Rita Ora. Wow. Se shumë shpesh se mund pëlqejnë këngët e saj, kështu që sa do, sa heri qajt, i klikaj, edhe nuk është që ka shumë views, ta shumë miliona, se së është në shtatë dhe në fazën matë mirë muzikë e saj, por që se si e në di nga një audiencë e madhe dhe me qenë aq pak views, edhe me qenë të na aq shumë, është gojgja një pikpytje, po? Hiq nuk është pikpytje vlera, janë të blera, është tare. Nuk ka mundësi, dhe dhe një rrë botëror, me i marë brenda ditës e menzime. Hajde, Zida. Definitivisht është shumë e qëndetshme. Të ndalje. Milionat tona në Kongë. Është pikrisht kjo Kongë, është në top 10, e cila është publikuar në vitin 2016, edhe është nga grupi Fifth Harmony, edhe i ka 2.7 miliard klikime, tani më grupi 2.7 miliard. Okej. Okay. E di që ka fund, a janë njëse prej matë fundit? Po. Okej, okay. Se e di që Dua Lipa do tjetë aty diku. Qësë qysh. Kjo Kongë është publiku të tëtë ka shumë vite, në vitin 2016, edhe numërojnë 2.7 miliard, tash më grupi është të shta nuk është më bashkë, pasi që këngëtarit veç i kanë do rrugt, po ndoshta këngëtarja cila ka qenë më sukses shmja nga këj grupe dhe ka rritë prap me marë 1 miliard views, te Havana, ose Offer aty, është Camila Cabello, e cila edhe pas grupit e ka pas një karirë jashtëzakonisht suksesshme dhe kam vazhdu me pas klikime po aq. Është kënga e dytë, Shantaje, nga Shakira dhe Maluma, është e bërë në vitin 2016 dhe që është interesant është që shumica këngëve me miliarda, do të në top 10 që ishin bërë po atë vetë, nuk e di që a kishë pas.
Po që... Akon viti muzikës, kështu, me ngu sa ma shumë muzikë. Njëzit pas kanë qenë të lumë të shumë. Te vesht. Edhe këngëtarët besaj kreativa. Shumë se kanë ndryshu definitivisht muzika, edhe atëherë një këngë është për cilë me vite si hit, si që janë këto në shumë shpeshe nga edhe që të këngë pikrish që është në ekran. Është nga dy këngëtarë të cilët as pak do të tëtë nuk i ka ra fama dhe vazhdojnë me qëndru ndoshta në top lista si për këngë ashtë edhe për klikime. Është Dua Lipa me New Rules e cila numëron 2.9 miliard klikime e bërë në vitin 2017 e ka qenë pikrisht kjo këngë e cila e që ka fillu karirën e Duas me pas që ashtë bëjsh me që shekatash. Edhe është konga me tekstin ma interesant, edhe videoklipi është definitivisht. Videoklipet e Duas janë investim bajeki i lartë. Në më thënë, nuk janë me bugjet të ullët, janë me bugjet shumë të lartë. Me një emision që e kam pa, dhe më thënë, analizën e klipeve të Dua Lipës kapshin miliona euro. E pash një intervjiz të Duas edhe pati me i rëndit 5 këngët e sajt preferume edhe New Rules ke e dyta ashtu për Duan, do me thonë që i pëlqenë ma shumë. Ani pëse tha që ndështë ta këtë këthesën e sukseshme në karierë, ja ka dhonë pikresh që kjo këngë, po që është e dyta e preferume. Atë kujtohet cila u kujnë e para, se bashkë këngë nga kurioze. Po më kujtohet sakë. Mora fjallë. Po, atë vetë kërë publiku kjo këngë, do shta krejtë qmimet që unë nëminu përveç Grammy, i ka marë, se ka edhe shumë tjera. Êshtë Adele me këngën Hello, e cila është publiku në 2015, edhe që i ke pas krejtë të e bu të amën që të Hello. Në fakt, kjo ka edhe një lojë rikëthimi, pas një pauza, u këthuje me këtë këngë Hello, edhe sigurisht mori këtë vëmendin e njerëzve, sepse Adele është një super këngëtare. Nuk i di, rikëthem pasi që kjo këngë është publiku në vitin 2015, ka qenë do shta dhe filimi, ose 2-3 vjetë e para të Adele. A je sigur? Po, karriera e Adele ka fillu qysh për 2012. Gjithmonë flasim karrierën kur fillon me u njoft me mas të madhe për publiku. Hello, ka qenë, nuk ka qenë kënga më e njohur. Rolling in the deep. Someone like you, ka këtë të kërë shumë. Pa e që ka mu pëlqen të Adele është vokali. Është super, super, super e mirë edhe në pjesën e muzikës live. Edhe ka qenë një stili veçanti, Adele, qdo kun ka qenë do shtaj njëjta, po qësë se ka qenë nej përshome, klikume edhe. Është Taylor Swift, edhe kjo është një ndërkëngëtarët me mësë shumë të klikime. Është pikrisht kënga Blank Space me 3 miliard views, e bërë në vitin 2014. Taylor Swift e kemi po edhe këtë vetë, sa kanë qenë të mbushur koncertet e saj. Ka qenë pikrisht edhe djerë në Brazil, ku ka tregu që është anullu një koncert për shkak të temperaturave, për shkak që një fanë se e saj është ka ndru jetë duke pritë për me dalë në skejtë përshka temperaturave dhe jënë raste që me të vërtet i prejkin edhe këngëtartë. Është prap Taylor Swift, po me këngën tjetër, me Shake It Off me 3.3 miliard views. Është Rihanna me Calvin Harris, This Is What You Came For me 2.7 miliard views. Për ndryshë edhe këta e ndëgjojmë hajlo. Do më thonë se cilën prej qëty në këngëve i ndëgjaj edhe më pëlqenë shumë, kështu që dy në mendoj që definitivisht e meritoj një listë të top 10-që. Në rënditje. Më falë një qënësht që po ju të regoj sa shpejt për e të skoa. Rolling in the Deep 2010-ën. Okej. Para 14 vjetë. S'paske pas faj që the për Hello. Jo, po dyqysh që pëm doko si me pas dojt para 4-5 vjetë, adhe në dyqysh... Se ngoa t'hala, në shta për qatë arsye... Super hit, po dyqysh me kalu pëthuj se 14 vjetë, me qënë se gati veç është tullëm 2024. Shta me thonë, tashëna pipjan që kemi qenë fëmi, po dhe jo shumë fëmi. Jo, dhe shumë fëmi, po asë nuk pipjan që jena plakë. Jo, e përqysh. Someone like you 2011? Se tu?
Po, ose të Fire to the Rain është 2019. E këshur ne në 2008 në që ka pas Adele. 2007, Hometown Glory, 2008 Chasing Pavements, që stash, vitet e fundit është bo hit, Cold Shower edhe Make You Feel My Love, në 2008. Në gjithës se, ka qenë dështar. Hello, është tash, dhe më thonë. Se u munu me zbu pak situatën për me tregu që hello është. Hello është pjesëmarrja e fundit në për çmimet e Akademisë Grammy, ku Adele i mori të gjitha po, në krahë të Beyoncé-t edhe bile... Shumë Grammy në dorë. Po, bile edhe Beyoncé-t se ishte në garë me të me atë albumin Lemonade që e bani e Beyoncé edhe që i ardhë keqë që i fitoj para Beyoncé-t. A mo është interesante, qysh është o shuajër që të moni artiste shumë e veçanë, po që nuk është që në këtë vend të gjohën të një kongë, so ajo në gjithmonë këto hitet pikrësh që ende ndoshta i në të gjohën këto, po për Adele, kongëtria. Po, pa e që shtu i banë disa shkëputje për të rikëthi shtetë fëqishë, ma ndaj unë bëbësoj që nuk e di nëse do rikëthet se që tash po më këtuat pak për më do këtë që ka pas tonë me një ndykun një shkëputje nga muzika, për gjithmonë, por së të di. Nuk po aludojmë gjana që nuk tim. Okej, okay, kemi dhe tri këngë të fundit, është Katy Perry me Dark Horse, që në 2014, pi bjanë që 9 vite shëndrep. Mu për veti kjo është një kënga e favorite prej Katy-t. është kënga tjetër, Shakira Waka Waka, e cila është bërë pikrisht për kampionatin e futbolet, botror, në Afrikë, cili është bajt në 2010-ën. Edhe kjo kongë kur ka dalë, do më thonë, kretëm kujtohet. Definitive është anë, pse ka këgja shumë kohë. Promovot në kretë botën edhe prej futbolit, pastaj. Kjo kënë ka rreth 4 miliard views, edhe gjithmonë dëgjohet ma shumë kur janë kampionatet. Pavarësisht që dalin këngë treja, vitin e kaluar, që po i bjanë ku në botrori, prap kam bo video, është ndëgju si kong, se është një ndërë më të mirat që është bërë për një kampionat. E vërtet, definitive, tash nuk është që më duken shumë sportive, kështë nuk është që t'inglojnë, është ta shumë me entuziazë, po. Mëse diqka të rejat, përfshi këto edhe... E që jo gunë shumë energjika, shumë energjika, është dhe ta më e ka simbolizu një garë që është dhe mbajtë. Edhe fundit është Katy Perry me Roar, 4 miliard views. Nuk e di pse, është një këngë shumë e thjeshtë. Do më thonë që kjo është ma e kliku mja. Në botë, ka një artiste femër. Me 4 miliard views. Ok, hatë këngë shumë atë mira në qëtë listë. Definitiv është. Edhe për një mama të soj, këm një shtime në kuve që me këqyrë. Se me të vërtet nuk ka di qka këngë. Jo, e di, këmë të zhë. Roar, se ti, për 4 miliard views. Është shumë het në shmicën e... Po, aja është e pa diskutushme. ...pandemis, po... Sigurisht i ka marrë edhe këto views. Miran, nëse s'ka tjetër diçka, të falenderojmë shumë. Jo, po që shumë mirë që inka me bu edhe për artistët të në shqiptarë, me po cilin do shta i ka klikimet ma të mdoja dhe cila këngë edhe me i komentu bashkë, se na e dim do shta cila ka mujtë me i pas real, se e dim sa në të qu, sa kam bu njërës për të kështu që... Mi komentu, besë që kemi edhe ma shumë komente në ashta, kur e dim paka shumë. Jo, po unë mi qatje, pja analizojmë. Për dolim debat krejt. Falinderit shumë, Liran. Falinderit shumë edhe juve, edhe shihemi më vonë. Shumë të lancim, Liran. Dilara, tani është koha për thirrjet tona të veçanta. Edhe që e nisin çdo herë.